nderuar deputet, qytetar të Republikës Kosovës. Si që jeni ndjeni në seancën e djeshme, në një diskutim rreth ngritjes e çmimit të energjisë elektrike, si grup parlamentar dhe sekretari i grupit parlamentar të aleancës, e kam njoftu këtë kuvend që të tri partit opozitore janë duke i mledh në nënshkrimet për të debatuar për një çështje e cila prek gjithë qytetarët e Kosovës, për një vendim të zërejes që është diskriminues, i cili është politik, e i cili është në plotni i ndërtuar mbi një sinkronizimi të qeverisë të Kosovës dhe të zërejes. Shini tarifat, shini ngritjen e çmimit, e shini pozicionin e qeverisë. Qytetarët e Kosovës, dje në këtë seancë, Aleansa për Armin e Kosovës nuk e ka lëshu salën. Kemi nejt në salë për të debatuar për ligje, për vendime, për raportet të cilat ne kemi konsideru të rëndësishme. Sot, lëvizja vetë vendosje, e cila nuk është këtu, grupi parlamentar më i madh e injoron debatin mbi një çështje e cila e ka një rëndësi të jashtëzakonshme. Kjo tregon për papërgjegjësinë, kjo tregon për ikjen nga debati dhe mbi gjitha, kjo tregon se si i qasëm dhe si ka qenë i sinkronizuar ngritja e çmimit nga zyra regulatorit. Tani, si tri parti opozitore dhe në emën të 20 deputetëve, ne kemi kërku një debat parlamentar për cilin ne mendojmë që është kruciale, është tepër e rëndësishme, që ky kuvend, për mes një rezolute, për mes një qëndrimi politik, të jep udhëzim të sakt, të qartë për revokimin e vendimit diskriminus dhe politik të zyrës së regulatorit, i cili tani më, si pas tyre, ka hynë në fuqi, qytetarët e Kosovës kanë marrë mesazhe nga Kesko se tarifat e reja kanë hynë në fuqi. Zyra regulatorit për energji, që tashmë është kthyer në një instrument qeverisë, është duke reflektuar sakt dhe drejt direktivat dhe deklarimet e qeverisë dhe shumicës parlamentare. Shihni tarifat që i ka vendos, shihni propozimet që i ka dhënë dhe aty i gjeni. Tashmë, për qytetarët e Kosovës është e qartë se vendimi nuk është i pavarur. E jo vetëm se nuk ka reflektuar në problemet dhe çështjet që i kemi ngritë në kuvend, në komentet që i kanë dërgu partitë parlamentare, në komentet që i kanë dërgu shoqënia civile, organizatat që merren me këtë, mirë po ky vendim ka qenë në sinkronizim të plot mes qeverisë dhe zërejsë. Qytetarëve të Kosovës nuk ju paraqet qartë çmimi i rritjes, as reflektimi i kostos reale të prodhimit nga kapacitetet tona dhe nga importi, por provohet në forma më të ulta kjo çështje të parasitet si një rritje që nuk afekton qytetarët. Të dashur qytetarët Kosovës, ata që shpenzojnë mbi 800 kW në orë, shiqoni tarifat e juve, se cili qytetar i cili ngrohet për 6 muaj me energji afektohet drejt për drejt nga ngritja e çmimit të energjisë.